Serbët blen helikopter, kroatët blen aeroplan francez Rafale, edhe tani një vend tjetër që po fillon ngritjen e industrisë së tij ushtarake. Shqipëria do të prodhojë armë, që përjashtimi nga taksat për kompanitë që merren me prodhimin e armëve së bashku me përfitimet e tjera shoqëruese që do të ketë kompleksi ushtarako-industrial në Shqipëri, përfaqëson një lëvizje që mund të bazohet në dy shtylla bazë. Kështu deklaroi Aleksandar Stojanović, presidenti i Qendrës për Hulumtimin e Sigurisë, në një intervistë për median serbe Danas. Shtylla e parë shpjegoi ai ka të bëjë me politikën ditore dhe fitimin e pikëve të lehta politike me pjesën konservatore të popullsisë, që është një mekanizëm i aplikuar dhe në vendet e tjera. E dyta ka të bëjë me përfitimin e industrisë ushtarake dhe fitimet që mund të sjellë jo vetëm për kompanitë, por edhe për politikanët që lehtësojnë bizneset e tyre. As kjo nuk është asgjëre. Është e vështirë edhe pse jo e pamundur të besohet se Tirana do të largohet nga rruga e sigurt e një antari të plot dhe të bindur të NATO-s, vetëm për të kërcënuar arkitekturën e sigurisë rajonale përmes zhvillimit të njëanshëm të industrisë së saj ushtarake, si dhe disa lëvizjeve irracionale, shpjegoi Stojanović. Prandaj bashkëbiseduesi Danas beson se Serbia apo ndonjë vend tjetër në rajon nuk duhet të ndihet i kërcënuar nga Shqipëria. Kujtojmë se Kroacia arriti buxhetin e mbrojtjes me 122%, të cilin kryeministri Andrej Plenković e paralajmëroi gjatë festës së aksionit ushtarako-policor kroat Stuhia. Kroacia planifikon të blejë raketa hedhës të fuqishëm amerikan HIMARS, tanke modern perëndimor për ushtrinë kroate, si dhe modernizimin dhe pajisjen e marinës kroate. Ndryshe nga Kroacia, Shqipëria dhe Serbia, të cilat gjithashtu po armatosen në një mas të madhe, por dhe Bosnia e Hercegovina po përgjigjet në këtë çështje. Sipas mendimit të Stojanović, buxhetet gjithnjë në rritje për mbrojtjen dhe armatimet në vendet e Ballkanit mund të kenë shkak edhe zhvillimet e sigurisë në botë. Krijimi i një bote multipolare sot është pakrahasueshëm më afër se sa ishte 20 vite më parë, dhe luftrat në Gjeorgji, Ukrainë dhe Lindjen e Mesme në 20 vitet e fundit dëshmojnë faktin se bota po ndryshon dhe se fundi i luftës së ftohtë nuk është në të njëjtën kohë fundi i historisë së konflikteve, siç ka shkruar Francis Fukuyama, një nga promotorët akademik të rendit botëror i bazuar në modelin amerikan, theksoi Stojanović, sipas të cilit e gjitha kjo reflektohet edhe në situatën në rajonin ton, i cili, si shtoshte Winston Churchill, prodhon më shumë histori se sa mund të konsumoj vetë. Në Vienë, ish i dërguari Donald Trump për Kosovën serbi Richard Grenell diskutoi ditët e tij për politikën e ardhshme amerikane, djatha revizioniste në Ballkan dëgohet me interes. Kështu shkruan gazeta austriake Der Standard. Milorad Dodik nuk është vetëm një aliat i Kremlinit, por me sa duket mban edhe marrëdhënie të mira me Partinë Republikane në SBA dhe me stafin e ish-presidentit Donald Trump. Kur ish ambasadori amerikan i Trumpit i dërguar Kosovë serbisë dhe drejtori inteligjencës, Richard Grenell foli për një ngjarje në Vienë të martën në mbrëmje për të ardhmen e marrëdhënieve amerikano-europiane. Prezidenti ekstremist i djathtë i rajonit Bosnjak, Republika Srpska, Dodik ishte i pranishëm. Ai dëshiron të shkatërrojë Bosnjën dhe Hercegovinën dhe të ndajë pjesën e Republikës Srpska të vendit, në mënyrë që të krijojë një Serbi të madhe. Ai më shumica e regjimeve të tjera në sanksionet e SBA-s. Megjithatë, të martën Dodik shkroi në Twitter i gëzuar sikur të ishte miku më i mirë i SBA-s. Unë mora pjesë në forumin BE SBA në Vienë, forumi u zhvillua me një organizim të shkëlqyer nga punonjës të përhershëm të administratës. Donald Trump dhe Partia Republikane, sipas fotove Dodik është pritur mjaft mirë nga njerëzit e Trump përveç Grenellit. Ishin të pranishëm edhe Matt Morris, ish këshilltari i sekretarit amerikan të shtetit, Joseph Grogan, ish drejtori i Këshillit të Politikave të Brendshme të SBA-s, Guy Benson, nga American Fox News, ylli i mbrëmjes ishte organizatori numër 1 i Ballkanit amerikan Richard Grenell, i cili mund të bëhet sekretari i shtetit në vitin 2025 nëse Trump fiton. Ai aktualisht po përgatitet për një mandat të mëtejshëm të mundshëm në detyrë për Donald Trump me lloj-lloj ambicies biznesi dhe politike në Europën Juglindore. Për shembull, ndërtesa e shtabit të përgjithshëm në Beograd do të bëhet në një vend pushim luksoz. Grenell e rregulloi marrëveshjen, investoi dhëndri Trump Jared Kushner. Gjatë kohës së tij si përfaqësues i Ballkanit, Grenell tashmë ka krijuar lidhje të ngushta me qeverinë në Serbi, e cila nga ana e saj është aliate me Dodik. Në kurrizë të shtetit të vogël të Kosovës, i cili në fakt është aliat i Perëndimit, vllazërimi i Grenellit me autokrat në Beograd u përjetësua në një foto të vitit 2021, në cilën ai mund të shihet me një këmishë të mbushur me djersh pranë ministrit serb të financave në Sinsia Mali, me krahun mbi supe dhe me një humor feste në një klub nate.